Avokat, ditën e sotme është nënshkruar një marrëveshje mes një kompanie shqiptare dhe një kompanie turke për të ndërtuar një uzinë armësh. A besoni që Shqipëria do të armatoset ashtu siç duhet të jetë një shtet që të ketë mundësi të mbrojë vendin e vet? Shqipëria ka qenë armatosur që mund ta mbronte vendin e vet dhe shqiptarëve nuk u është thënë ku shkuan armat. Kemi pasur gati 100 miliard dollar armatime. Tanke, avion, anije, artilleri, sa askush tjetër. Ku vajten? Tani, që armë do prodhohen? Sënë do prodhohen armë, për që armës do prodhohen? Se po të bësh një uzinë ti për prodhuar pistoleta dhe automatik, për këj për lepuj, zotri, sot armë nuk janë më këto konvencionale, këto armë të këmsoris apo artilleria. Sot armë është raketa. Prodhohen raketa? Jo. Për mua dhe të bëjnë shdoj. Nuk e di qa marrëveshje është bërë, por nuk besoj se do prodhohen armë që të mbrojët Shqipëria nga fuqi super të armatosura si që Serbia apo Greqia. Avokat, po themi politika shqiptare ka artikuluar shpeshherë që do riaktivizoj uzinat dhe fabrikat që janë mbyllur dhe janë shkatruar më përpara. Do jap njëri llogari pse u mbyllën ato që qenë njerë, pastaj këtu jemi, do t'ja reaktivizojmë ato. Po kush i mbylli? Se këtu janë kryeministrat, ministrat dhe qeveritarët e 32 vjetëve, këtu janë, në Shqipëri, janë këtu. Të dalin të japin llogari, shkoni pyeteni zotëri, pse janë mbyllur? Pse nuk shkojnë gazetarët t'i pyesin? Pyeteni atë Sali Berishën, se aty e kini. Zotëri, pse janë mbyllur uzinat? Pse mbyllë kombinatet? Pse mbyllë uzinën e telave në Shkodër që ishte me prodhim me cikël të mbyllur? Pse mbyllë uzinën mekanike të Korçës, të ujikun e Korçës, kombinatin Do shta kanë qenë teknologji e vjetër? Morë pse, ku janë ato të vjetër, ku janë, dakord? Mirë, qenë teknologji e vjetër, janë dakord me ty. Po ku janë? Ka dashur që t'i bëjt re. Pra, jo më janë vjedhur, janë hequr dhe janë sabotuar për ta lënë Shqipërinë lakuriqen me struqërve. Po ka pas në i prapasken kjo apo? Pa tjetër, është tradhtie pastër kombëtare. I kanë shërbyer interesave sërbo-greke. Që armatosja e Shqipërisë dhe mbyllja e uzinave dhe fabrikave është strategji e pastër për të hequr, për të përzënë shqiptarët nga Shqipëria. Të kanë ikur rinia, s'ke rini. S'ke rini, mo i pyesim rinit, djemë të ri dhe vajzat e reja, ato krijojnë familja apo jo dhe pyetje e parë bëjnë thonë, ku ta çojnë? Ja e mora nusen apo burrin, ku do shkojmë të rrimë? Ja u martuam, me çfarë do të rrisim fëmijët? Me këto rroga qesharake? Jo më në këta në hajdut, janë kaj të pështirë sa pranojnë që për të hequr një non grata paguajnë $6 milion, në kërë se është vërtet natyrës, apo euro, në Amerikë, dhe popullit i thonë jeto me aqë sa të kemi caktuar neve. Këta në hajdut, këta tradhtar, këta janë kriminel, këta duhet venë paralitarit, këtë di unë. Të tërë këta që kanë shkatruar uzinat dhe fabrikat, duhet të venë në litar. Kaq. Po kush nga fabrikat që ka qenë atëherë mund të mbajë, po themi? Mund të mbajë, po të them unë. Uzina e instrumentave në Korçë 1. Kombinati i autotraktorëve 2. Uzina mekanike e patosit 3. Kombinati i tekstilit 4. Po ai mirë them azotiku i Fierit, superfosfati i Laçit, pse u mbyllën? Punon me lënë të parë, me dhe. Azotiku punonte me azot, ajri. Pse i mbyllën? Pse duhet të vinë plerat kimike nga jashtë kur ne prodhonim sa s'kishim ku t'i çonim? Është strategji e mirëfillt e organizuar, e urdhëruar dhe e paguar për të shkatëruar Shqipërinë nga Beogradi dhe nga Athina. Dhe këtu përgjegjësinë kryesore ka duke filluar që nga Sali Berisha, Fatos Nanua, e të gjithë deri tani ku jemi sot. Ilir Meta, të gjithë. Po si ka mundësi që shqiptarët nuk e kanë kuptuar këtë gjë? Jo kanë kuptuar, po s'kanë pasur që bëjnë. I kanë mbajtur pushtet 30 vjet, 40 vjet.
Ma ata kërkojnë të mbajnë akoma, ne u themi për ditë që u kanë vjedhur, ka ta ndisur. Po s'kan alternativë, ku do votojnë? U dhe të rinë, mire gjënë atëre. Ti që i zoti për vete nuk kam në internet kam gjetur ato kapriciot e Francisco Gois. Dhe një nga ato që mua ka pëlqyer jashtë zakonisht shumë dhe që na shkon për shtatëve shqiptarëve, është që ka një fshatar që ka një kërric gomari në kurriz në qafë. Dhe në dicitura poshtë thot, ti që i zoti për vete nuk je, më mbaj në kurriz se mirë më ke. I meritojmë këta, të rrinë mirë janë. Të rrinë mirë janë. Ja, urdhoj, pe aty të ven prapa, deputeti pse i ven prapa. Këta kanë bërë një kod zgjedhor që ajo që e tradhtia që ishte bërë qytetari shqiptar dhe demokracisë në Shqipëri. Me atë kod zgjedhor këta do veten përjetësisht në pushtet. Dhe të tërëve u leverdisa e kod zgjedhor, se vend të tërë pas shefit, pra janë banda. Ora janë banda gangsterës e kriminelës, më dy partit. Po si do i luftojmë avokat? Si do i luftojmë? Këta me të mirë nuk ikin. Këta do ikin vetëm nëse i zhduk Amerikani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kam besim absolut që do t'i heqi këta, do t'i shqyrojnë në pushteti. Po ka po lobojnë në shoba, po japin lekë. Ore, thonë, këta që bëjnë ashtu, unë nuk e besoj. Këta nuk besojnë pra si gjë. Ore, dy duar për një kokë janë, po mimo, duan të shtirin të vdesin shqiptarët, po në djallë të sëmë së venë. Dhe të vdesin, ore. Më ka zënë që jetoj këtu, s'kam që bëj. Po zërin tim do t'a ngrë, fjallën time do t'a therë. Se kur t'a di që sa të dalë këteti, më vrasin. Ne nuk kemi bagti që t'na komandoj Sali Berisha të na vërë në rjesht, talët, i ka mashtruar shqiptarët të rjetën. Kanë ndihmuar dhe ndikuar dhe kanë urdhëruar e planifikuar dhe realizuar arratisjen e shqiptarëve në Perëndim, të krahut të punës, të rinisë, të forcës gjallë punëtore, me qëllim që të lirohet vendi këtu të bëjnë resorte. Avokat, që falenderoj për kohën. Edhe unë ju falenderoj juve.